Gjimnazi Ymer Dishnica në Korçë edhe këtë vit do të zhvilloj procesin mësimor në kushte as pak normale, si për nxënësit, ashtu edhe për stafin pedagogik. Suvat të plasaritura, instalime elektrike dhe hidraulike jashtë çdo standardi, si dhe mungesë të ambienteve për praktikat mësimore dhe orët e fizikulturës. Klasa informatikës ka brenda vetëm tavolina dhe karrige. Edhe ky kompjuter i vendosur diku nuk dihet nëse punon. E ndërsa në ditën e parë të shkollës, qeveria promovoi laboratorët smart në Tiranë për klasat e para, në qytetin kryesor të Juglindjes nuk do të mund të ketë as ngrohe gjatë dimrit. Shpresonim që ambiente dhe infrastruktura të kishte disi ndryshime, por jemi në të njajtat kushte. Pavarësisht kërkesave të vazhdueshme të kolektivit të shkollës, drejtorisë së shkollës, për të ndryshuar ambientet e brendshme. Më vjen shumë keq që gjimnazi Treu Semir Dishnica ka mbetur në stadet e niveli infrastrukturor shumë të ulët, ku mungon ngrohja në dimër, ambientet e brendshme të shkollës, qoftë i shikoni edhe vetë lënë shumë për të dëshiruar. Mungesa e kushteve ka bërë që edhe nxënësit të braktisin këtë shkollë, e cila aktualisht ka një numër disa herë më të ulët nga kapaciteti që duhet të kishte. Fluksi i regjistrimit të nxënësve është shumë i dobët, shumë i ulët, madje kanë nxënës që nuk janë regjistruar fare, do të thonë që i takojnë shkollës tonë. Nuk e dim a do kemi më shpresë për pjesën e ardhjes e regjistrimit të nxënësve. Pse duhet të ne vlerësohet kjo shkollë? Sa ka që askush nga pushteti vendor apo zyra vendore e arsimit nuk japin shpjegime se pse ky gjimnaz është lënë në këtë gjendje në qytetin e mësëntorës së parë shqipe.